Sot në orët e para të mëngjezit, kalinde dhe foshnja e parë në maternitetin jashtë spitalor në Preshev. Në ora 5:20 mëngjezit, kalinde foshnja e parë për këtë vit, vajzë me peshë 3 kg nga fshati Miratoc. Si pas kryeshefit të repartit të ginekologjisë në Preshev, doktor Driton Mustafa, foshnja dhe nëna janë me shëndet të mirë. Sot në orët e para të mëngjezit, kalinda dhe foshnja e parë maternitetin jashtë spitalor të Preshevës. Në ora 5:20 mëngjezit, kalinda foshnja e parë për këtë vit, vajzë me peshë 3 kg nga fshati Miratoc. Si pas kryeshefit reparti ginekologjik në Preshev, doktor Driton Mustafa, foshnja dhe nëna janë me shëndet të mirë. Maternitet jashtë spitalor në Preshev funksionon nga viti 2015, tashmë me specialist ginekologjis obstetriz nga Preshevë.